Profetët që përmenden në Kur'an. Profeti Daud, paqja qoftë mbi të, përmendet 16 herë në Kur'an. Ka lindur në Betlehem rreth 1033 vjet para erës së re ose 1071 vjet para erës së re ose 1086 vjet para erës së re. Ka jetuar 100 vjet ose 77 vjet ose 71 vjet. Thuhet se mbretëria e tij ka zgjatur 40 vjet. Është varrosur në Sojhum në Palestinë. Periudha mes tij dhe profetit Musa, paqja qoftë mbi të, ka qenë 500 vjet dhe mes tij dhe profetit Isa, paqja qoftë mbi të, ka qenë 1100 vjet.